Dhe, kur, ai personi unë të shpëtoj se ti nuk e bën kurrë ofendime. Zarfat e zi për Kristin ka nërë këtë papritma, sepse ti e aj personi që s'ke ofendu kur, nuk e bë kur as një loj, gjoj e do me thënë, po, nga tjerë gjithmonë, ti e gjithmonë viktima. Po, me të thënë ty dashnore, ti kishe gris të gjithë, unë s'kam nevoj ti gris as bëj viktimen, për me qënë e besushme nga publiko. Në regull? Hajde, tani, jepi një konotacion seksual dhe fjales gris. Jepi një konotacion seksual. Shkrujmë një poezi. Një është malja i. A do në qipsa? E shikon, bësh i mërzishëm dhe vetë. Vetë mërzitet vetja. Ti e aji që shpif ato. Mëse të nga bësh në gjumë prapë. Ti e aji që shpif ato. Po të vend gjumë fjallët e tua, unë po të përsëris fjallët e tua. Kur fletë tim zë gjumë jo. Po mu, mos flet ma, mu vje me qesh kur flet ti. Mu vje me qesh kur flet ti. S'po qesh ti? Mu vje me qesh kur flet ti. Së shkoj që po qesh. S'ka problem, kur duon. Pas 2 ditësh vete i thotë që mos o merë me brikenën ashtu, se nuk duhet të thënë ajo, është gabim. Ti e shpifa dhe unë si thash për brikenën. Unë kam punë të mija, unë nuk i thash për brikenën. A i tha mos i dilin kra brikenës. Unë si pa, po normal, ku e se meriton farë, kam ka dale jo në jerë mu? Po se vajti folë për brikenën pra. Po brikena vetëm, qaka mujtë me bo, me hapat vegjel, mos me ranë sy, me hapa shumë vegjel, mos me ranë sy në publik, se unë jam shoqja e mirë, mos me ranë sy. Ti merru, tani me mbrojtjen e brikenes. Merru me mbrojtjen e brikenes. E pam sa e mirje. Merru me mbrojtjen e pe dhe e tregon dhe ajo sa e mirë është. Ti që folja aty për Alesion me brikenes. Asi gjo s'kam fol. Ti ke thënë tana zezat për këtu. Ti s'ke ftyrë mi thënë kuj qa me fol. Ti herë s'ke ftyrë fare, o Kristi. As njajt qa mi thënë këtu. As njajt. Nuk mund t'japës as një shembull. As nuk ke ftyrë mi thënë kuj ti mi përmend këtu gjo. Harroje. Ti merë fjallë, jep konotacione seksuale edhe shtyn të ajo fjallë. Shtynore, deri në fund, për me pas reagime agresive nga njerëzit. Reagime agresive nga unë nuk i ke. Sepse unë s'ka marrë këtu me lujt mensh, as nuk ka marrë këtu me prish zanin tim. Ka marrë këtu me dhanë një argument kur duhet me dhanë. Ti s'ke ardhur për këtë, s'ke ardhur për atë, s'ke ardhur për këtë, fli gjumë. Ti qëndrimi të të kete konotacioni seksual dhe të sharjes me përdorimin e emrave familjare. Unë reagoj për vetën time, si di Juela me reagu, edhe unë nuk të japë reagimin agresiv dhe të keq që ti je, se ti ke artu me bolloj me zartë zi, o djali dashur. Unë nuk kam artu as me tregu sa prekem, as ku prekem, as ku qaj. Gjanat si di unë i bëjmë vetëm, e s'më shefas një, e ty nuk të japat satisfakcion. Harroje këtë gjo, në regull. Fare, nuk kam ardhur me dhanë satisfakcion e ty. Gimbo krenohet, thot e kam shti me kajt. Këto janë krenarit e ju, janë këtë loj. Zarfizi, me të shti me kajt, me pas reagime agresive. Jo, unë reagova kur qave ti. Do reagoj unë. Do prekësht ti se unë se reagoj. Për gjithë gjërat që shikon këtu dhe të regon vetën tënde. Ti e tregon vetën tënde. Ti e tregon vetën tënde se je i pari që përdor familjen dhe gjdo fjalë, konotacioni seksual. Kjo është loja jote. Kjo është loja jote, nuk është loja ime. Dhe unë këtë moment jam vitim i lojës tane me konotacionin seksual. E drejta ime është me mbroj. Kaq, kjo është e para që mbroj. Kjo është e para që mbroj me ka mbrojt Rogertin. E para që e ka mbrojt. I ka thënë nuk dhije në dhënume nga shikimi Rogertit e para, dhe tani qa bën loz me gjitha objektin që ka ajo, gjitha logjetë, do me thënë, gjdo fjalë, kofsha, budaliku për me nëzirë keq. Ju jeni tu loz me këtë gjë, sepse e keni kuptu që në këtë gjë mund keni një situatë. Ju jeni të e përdor. Ju jeni të e përdor. Jo, ti shkoj unë para, se të më pa kofshët, jam të ta ofru unë. Jam të ta ofru unë. Jam të ta ofru unë.